tjetër uh, një gjarje, po e një bilancin në ndryshe, shumë shum e rëndë. Êshtë dramatike, ato pamje nuk duhet i përkasin shkodrës, kërë qyteti kulturës në drojit shqiptarëve, ato e në pamjet Palermo së viteve 1990. mjë është e pashpje gushme, dhe është një atentat me një bilanc tragjik, shkodra për fatke që ka vuajtur shumë prej hasmërive të familjeve dhe personajeve me rekorde mm -hmm. kriminale, por ky është një bilanc, është një bilanc tepër i rëndë, aq më tepër nëse flasim që të paktën dy prej viktimave dyshohen që janë çift bashkëshortësh dhe kalimtar të rastishëm në atë vend. Para prakish, nga dinamika atentatit me ato informacione që ne kemi tani duket qartë që kemi të bëjmë me një atentat të mirë financuar dhe të organizuar nga një grup i strukturuar kriminal shumë i fuqishëm nga dhona para prake ka pasur dyshime për një shkëmbim zjarë, pra se nga mjeti së klasë ku ishte viktima Hamza Lici, është, është kunder përgjigjur marë më Ramziari, në kushtet e vetë mbrojtjes, por bilanci dhe tani është tejet i rëndë. Policia Shkodrës me sa duget është kapur matë, duhet kemi parasysh që Shkodra nuk ka qene qejet përgjatë, përgjatë këtyre muajve të fundit. Ka pasur disa atentatet të dushtuara, veçanërish në zonë në Bushatit, ka qenë dhe vraset që të rënditi në Velipoj nga përplasja mes s'di familje, por nuk kanë munguar atentatet Shkodrë, përvarshti se nuk kemi pas një bilanc tragjik si kjo. Familia Lici është një familje e njohë në shkodër për hirës bërtetës, ka pasur një sked të përfshirë në njëjarë kriminale, pra disa për i pristarve të saj, konkretisht Ibrahim brejmë në djenin time së fundmi, ka qenë një vetë dërzuar në Turqi dhe ka kërkuar që të mos ekstradohet drejtë Shqipëris për shkak si rizikohet tjeta, fakt që me sa duket u konfirmua. Do të kemi parasysh që nga konfliktet e familje Slici me disa familje të tjera në Shkodër të pakten për një periud shumë shkur të rëkohore nga 2016 dhe në 2019 dhe nga mm -hmm. pasur dhe thetë viktima, pra ishin uh, viktima në njërë e në episodet të ndryshme. Disa dy pjestar kanë qenë të familjes Feracako, ma dhe njëri për e tyre biznesmen, mos ga bëjë është vrarë gabimisht, ka qenë uh, uh, duke shëtitur kuajt në zonë e livadheve në shkodër, mm -hmm. kur është ekzekutuar dhe aso e u që ishte nga objektivi. Uh, një vit më vonë më zgaboj u vragja gja i ti në zonën e markatës e peshkut, të zhvrar një biznesmen, një personash mjaftinjor, Luzim Kula, kemi pasur vrasin e një efektivi policie zbashku me bashortin e ti, Silvana, uh, Silvana Breçanën, kanë qenë uh, uh, qifti, pra uh, po, bashortisht okay. e efektiv policie. Po, Janë një seri një gjarë e shkriminali që është e pa mundur të shoshtë, të shkëputura në raport me këtë zhvillim. Por, qëfar ndollë? Ne skaj dhe ECC na ekspozoj uh, njërën brutale si si operon të krimin shkoder, njërën brutale si si vrite shi njërës shkoder për logaritë njëri grupa për grupi tjeder, por ajo që farë ishte për... më rënda atje ishte implikimi i policisë dhe prokurisë në këtë njërë e kriminale, qoftë për manipuluar prova, po qoftë për të letësuar pozitat e një personja për një grupi kriminal. Kërshë, të, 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 të policia pra, se për te historisë uh, së fisët e gjëra, si ka uh problemi është që ndodhin uh, këto gjëra, këto uh, hakmarje e ti quem këshu, për plasje, uh, nuk është vetëm shkodra. Nuk Ka është vetëm shkodra, absolutisht që... Në Elbasan uh, kemi këtë situatë prej vitesh gjithashtu në qytetet tjera... Në Elbasan, jo më rrasti fundit u shënua që një këmi,